që janë në emergjencë. Dhe katastrofët e mëdha ose goditjet e furishme të natyrës asnjë shtet nuk i përballon dot i vetëm. Natyrisht, në rastin tonë, ne kemi ende maksi më të mëdha se sa shumë shtetet e tjera në këtë kontinent. Dhe prandaj unë dua t'i shpreh një falënderim të posaçëm sot qoftë ambasadorit Bashkimit Evropian, që është këtu i pranishëm, qoftë ambasadorit Shtetit Bashkuar. Dhe dua sot të them se ky falënderim nuk është as formal dhe nuk është as diplomatik. Dhe nuk është madje as një falënderim për dy ambasadorë, për hirë të vërtetës. Por është një falënderim për dy përfaqësues të dy fuqive të mëdha që janë edhe aleatët strategjik të vendit tonë, që për hirë të vërtetës, sa herë që Shqipëria ka një nevojë, dhe këtu kanë parasysh tërmetet, këtu kanë parasysh përmbytjet, këtu kanë parasysh zjarret, janë më shumë se sa ambasadorë. Janë qytetarë të këtij vendi dhe njerëz që shqetësohen më një herë për këtë vend dhe më një herë vjen në dispozicion për se si mund ndihmojnë. Kjo është përtej hierarkisë dhe marrëdhënies diplomatike apo institucionale, unë sot dua që edhe Luigin, edhe Jurin, që nuk është tu e pranishme, po është e pranishme përmes zëvëndës ambasadorit, e cili është i vetmi, këtu që nuk përdor as kufje nga të huaj, sepse di dhe Shqip, e na kupton edhe kur ne kujtojmë se po flasim një gjuhë që se kupton, të cilët realisht gjatë gjithë periudës gushtit kanë qënë vimësisht të vëmëndshëm dhe vimësisht të interesuar qoftë për të marrë vesh se si shkoj dita, qoftë për të thënë në fillim ditës se çfarë do të bëjmë sot. Dhe pa tjetër që edhe prania këtu e ambasadorëve të Hollandës dhe të Republikës Çeke është simbol i pikërisht kësaj fryme solidariteti për ditët më të vështira të Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara me Shqipërinë dhe popullin shqiptar. Duhet i falenderoj shumë sinqerisht dhe përzemërsisht që të dy për ndihmën vendimtare që dhanë, duke vënë dispozicion të operacioneve për fikjen e një numri marrëmendës vatrash zjarri lart e poshtë në për Shqipëri, edhe në terrene jashtëzakonisht të vështira, disa mjete speciale që e lehtësuan shumë punën e të gjitha trupave tona në teren. Dhe për të mbyllur me falënderimet, dua të falënderoj specifikisht ministrin, sepse ka nderuar qeverinë e Republikës së Shqipërisë